Aman thot se populli punon, por pagesat janë mizerje, nuk dalin as me majt familjen. E ka fjallën për Elona, pra ka fjallën për në Shqipëri. Ashtë vërtet Elona, rrogat, pagat këtu janë mizerabel. Kam përshtypje që duhet jenë pagat më të ulta në rajon. Dhe kjo është arsyeja pse shumë njerëz me të njëjtën punë që bëjnë këtu përpiqen të shkojnë diku tjetër që ta bëjnë atë punë, sepse fitojnë më shumë. Rrjedhimisht edhe kursejnë më shumë edhe kanë një jetë më të mirë. Kjo jo vetëm puna e pagave, por edhe taksat. Këtu te ne taksat janë një tmerr i vërtet. Pra ne jemi akoma në regjimin e taksave progresive. Domethënë edhe ai që fiton më shumë nuk kursen më shumë se duhet paguaj më shumë taksa se sa ai që fiton më pak. Ndërkohë që unë nuk po them të paguajnë gjithë njësoj, por nëse do ta kemi një tarif, një përqindje fikse takse të gjithë, ai që paguajnë më shumë prap do paguajë më shumë se ai që paguajnë më pak. Kështu që nuk ka pse rritet në mënyrë progresive, duke tentuar me e bë gjithë popullin njësoj, duke tentuar me e bë popullin mesatar ose të varfër njësoj. Kjo është arsyeja dhe ke drejt. As me majt familje nuk del. Shiko, po të arrish me majt familje një i fitum, por edhe kjo është pak e vështirë, që të mos hyjnë pensioneve pastaj që. Kështu që nuk kam asnjë lloj kundërshtie me ata që kanë ikur nga Shqipëria. Më vjen shumë keq që kanë ikë patjetër sepse vendi shpopullohet, por kanë ikë sepse të njëjtën punë që mund ta bëjnë në Shqipëri me pak lek e bëjnë diku tjetër me më shumë lek. Dhe kjo është krejt normale.